Take a good full lettuce munch from Porky Armacrobby. Take a good full lettuce munch from Porky Armacrobby. Skeli prima i rolin e stjete hel me gjorin Nuere uele kati si qi shi sonor Kipi kemia eshte khahane kjarë teshtel Ke kjetë të vetë qi basat me në hesle në ti Ma arba kjena megne të në sovëri të zhegë O ma fujer al shin ratës marlim shi e me kru Om rodës ta në sin tak marlim shi e me hinqë Shesh kjepa frutis një rallës me kjep një smulli Qunës pinjon me njën s'ka një qak me të më dherin Marba fejnin të janë si një suse njerë Qene kjep më shkeli, shkeli pi më i rolin Së fujer i kje katis në rogë shi e më akro Shot.